Ndërkohë që në Evangjelin kemi folur që mbas tetorit do fillojmë pastaj me pjesën tjetër që është më e vështirë, por që nuk është e pa mundur. Vetëm një gjë duhet ta shpjegoj. Pse ka ndodhur gjitha kjo? Nuk ka ndodhur gjitha kjo për shkaqe nga ato që thuhen, se ato janë çmendurira të sajuara për sherr, e sajuara për shamata, e sajuara për pushtet, e sajuara për ta marrë pushtetin këtu, për të bërë eksakt atë për cilën akuzohen tjerët. Se flasin jo grupe ekstremiste, nuk ka këtu historira ekstremistësh në kuptimin politik. Ata që e përdorin ekstremizmin politik, e përdorin për interesa materiale. Pik, nuk diskuton. Nuk diskuton. Hajde ngrem flamurin, përplasemi flamur në flamur, të kapim në gjë. Nuk diskuton. Por, ja u kam thënë, si që janë njësa zona në Shqipëri, edhe këtu, problemi është i menaxhimit të pronës në kuptimin e hartave. Dhe për shkak se këtu një pjesë e madhe njerëzve nuk janë, dhe për shkak se këtu gjithë procesi ka qenë shumë i fragmentuar, vendosja në hartë e pronave për shpit njerë ka qenë një proces që ka marrë gjithë të kohë, për t'i vendosur në mënyrë që ti mos japësh letrën shpia jote dhe pasaj atje të plasën letrat dhe thua reprit në falë ku është imja, se është shumë teknike. Dhe në kadastrë ka filluar digitalizimi primar. Pra, besoj që në bas të tori do fillojnë pak në pak edhe procesin tjetër edhe gjithë shka do shkoj në vënd në dur. Gjithë shka do shkoj në gjëja që unë i them në mënyrë përsëritur, mos i besoj njeri as sekserve, as ndërmjetësve, sepse nuk e përjashtoj fare që mund të zgjidhë një punë më shpejt, por me kosto shumë të lartë. Edhe është gjuna. Për shumë gjuna. Me kosto shumë të lartë. Kjo është gjë. Mendoj. Ndërkohë që për ta po flisim me Blendin, ju e dini që Blendi ka qenë ministri i turizmit dhe për hir të vërtetës është ministri që ka vendosur piketat kryesore të punës që ne vazhdojmë sot me ekspertë ndërkombëtar, me diskutime të tjera të tjera dhe me thënë drejtë më vjen mirë që kam qenë gabim kur i thosha ore mos i jep kaq shumë gojës me entuziazëm, jo do arrim 10 milionë, jo do arrim. Se ne 10 milionëshin e kishim vënë për më lart. Tani, po flisim sot për këtë çështjen e rënjes. Jo që s'ka rënje, nga vipamja turistëve flas. Jo që s'ka rënje. Po turistë e huaj, të huaj. Në krahasuar me vjet janë rritur rreth 150%. Po ku është problemi? Pa tjetër që në vëndet caktuara dhe tu po marë palasën, po marë samilin, ku buja u bërë shumë e madhe dhe ku rërkesa u rritë shumë, ka pasur edhe një kërcim iracional të çmimeve. Po kjo është çështje e tregut në punë fare. Ti e synon, pastaj ta jep kokës tregu vetë, thot, prit, se po t'ishtë e ka qëkollajat se po i rrisin gjithë, po nuk vjen njëri pasaj. Qështja kryesore nuk është kjo. Qështja kryesore është që hotelet janë super plot. Ndërkohë që numri i restoranteve është rritur shumë më tepër se sa numri i shtretër. Ka shumë ofertë. Dhe restorante caktuara që tradicionalisht kanë tërhequr fluks më parë, momentin që janë arritur shumë çmimin, ja kanë rënë vetes, sepse njerëzit janë spostuar në oferta tjera, më pak të njohura, por më të arsyeshme. Ky është. Dhe patjetër se kjo
ka këtu me këtë mund të tallet kush të doj, po patjetër ka dhe një komponent tjetër se po diskutoni me Damianin, ka një komponent tjetër të antipropagandës. Normal, se është konkurrencë. Dhe kjo nuk është një çështje spionësh, një çështje konspiracionesh. Kjo është fakt. Ky është fakt. Doli një artikull para 2-3 ditësh, u dhave këtu në Corriere della Sera në Milanos për plazhin e Milano Maritimës, që ata në plazh kanë bën një ulje drastike çmimesh në plazh të çadrave të çezllonëve për shkak të konkurrencës së Shqipërisë. Pra është konkurrencë kjo, dhe natyrisht që konkurrentët bëjnë dhe luftra tilla, aq më tepër që sot me rrjetet sociale nuk ka nevojë ti të investohesh si dikur që të çosh spion. Me rrjetet sociale ti përhap një frym, përhap një gjë, jo, është këtu, jo, është trend, jo, është bosh, jo, kështu është. Tjetra që është akoma më qesharake është gjithë teoria që kosovarët ikën. S'vin më. Shqiptarët e Kosovës në fakt këtë vit nga janari në Korik kanë ardhur më shumë se vjet. Ja rreth mos gabojmë tani 130 ca mijë automjete më shumë që kanë hyrë në mori. Edhe natyrisht ka hyrë vetëm shoferi, kanë hyrë edhe të tjerë. Kështu që po ta llogarisësh numri është më i madh se vjet. Në Korik është pak më shumë se vjet. Sepse edhe vjet, kështu që ja ku është plazhi publik këtu, ne pa tjetër kemi nevojë të rishikojmë politikën e plazheve, nuk diskutohet. Ne e vumë edhe e kemi zbatuar ato 30% e plazhit publik, por e kemi zbatuar në mënyrë vertikale, që këtu është privat, këtu është publik. Dhe tani po bëjmë, po punojmë edhe me një ekspertizë ndërkombëtare, sepse ka modele të tjera, Spanja, Franca, të cilat e kanë pasur si ne dhe e kanë ndryshuar duke e bërë horizontale. Pra, do të vendosim një tjetër kriter për tërheqje të çadrave dhe të shezlonëve privat, do t'ju zvoglohet numri, por, duan t'i vënd shmime dhe lartë t'a t'i vënd. Kjo është, por ama, ne do garantojmë që via është e publikut, via e parë. Është e publikut. Duan të ecin, duan të shtrihen në rër vet, duan të bëjnë punën e tyre. Nuk kemi për ta lënë kështu. Do bëj kështu. Kjo është e para. Natyrisht ka dhe plazhe të vogla që janë shumë të ngushta, është po gjithmonë do vendosim një kriter që via është e lirë. Nuk ka aty ka monoterin këtu, po shkoj kështu ti mos kalohet. Kjo është një, e dyta do të vendosim një kriter tjetër për kontributin që duhet japi çdo operator për bashkinë. Nuk është vetëm krevati, paksa ajo tarifa krevati, po është edhe një kontribut i veçantë që quhet city tax. Dhe tjetra do luftojmë patjetër informalitetin më shumë, sepse po të çosh doganat, të ardhen nga doganat, rritja e mallrave të konsumit është e jashtëzakonshme. Se kam nevojë. Ama nga ana tjetër, po të shofësh të ardhurat nga kjo rritje, ka shumë informalitet akoma, po bëjmë një sistem që e kemi filluar prej kohësh për gjurmimin e gjiros me atë fiskalizimin, por duke shtuar inteligjencë artificiale, dhe nga ana tjetër, do të bëjmë atë ja këtu për shembull, pash diku, çmimet janë në hyrje. Do të detyrojmë gjithë çmimet do t'i vënë në hyrje, që unë ta di kur hy ç'a paguhet tu. Jo hy e pastaj fakti kryer në faturë. Janë ca gjëra të thjeshta, angazhimi i bashkive dhe unë, ajo që unë mendoj është sinqerisht që Vangjeli duke qenë një njeri shumë i fiksuar mbas detajeve, duke qenë kryetar bashkie, do të ndikoj shumë sepse do ndërtoj dhe një dialog me gjithë operatorët, do vendosen gjërat në një... Se në fund të ditës operatorët duhet ta kuptojnë. Ajo që ti i jep qytetit, do në ajo që ti i merë qytetit, ti afshe. Okej, okay, është diçka më shumë në xhepin tënd direkt. Por,
nuk të ndihmon ty që ti të rrisësh cilësinë e ofertës tënde nëse qyteti nuk i ka ato lekë për ta bërë më bukur. Dhe jo thjesht më bukur para derës tënde, po më bukur të gjithë. Që të ketë më shumë prurje dhe më shumë kënaqësi nga shërbimi e nga të gjithë. Turizmi është i vështirë, nuk është i lehtë. Nuk është hajde se u hap tani loja, po vinë edhe hajde ne. Jo, është konkurencë e vazhdueshme, është rritje e vazhdueshme, jeni i fush me nuk e di se sa të tjerë që edhe brenda, po edhe shtet me shtet. Që gjitha këto besoj që do na japin tjetër cilësi vitin e ardhshëm. Mësojmë dhe ne se nuk i dim gjitha. Dhe plus saj kjo është ecë mësos, si çdo njëri, se vinë fenomene të reja. Me pastrimin më duket se jemi shumë më mirë se vjet. Merite pa diskutueshme e Mirelës radhë parë që e kam thënë në kryefshatagjia e Shqipërisë ditë natë në kryetaret e bashkive etj. Ma ha mundja që më mirë, shumë më mirë do jetë, edhe besoj që shifra e fundore do jetë e madhe të vit. Kemi shumë projekte të bukura, kemi vendosë komplet standarde të tjera të imponuara për zhvillimet, për hotelet, për resortet, kemi vendosë kritere për hapësira që të krijojnë fëmijëve etj. Kështu që ajo që po gatuhet është shumë më cilësore se sa çfarë është gatuar deri më sot. Nuk menduam të bëjmë takim për mbyllës, sepse ne kemi pasur mundësinë në çdo fshat ku kemi qenë, në çdo takim ta kthenim në mitin se të realisht pritja e njerëzve ka qenë në çdo qendër të vendvalu madhështore. Ne menduam që mos i mundojmë njerëzit vinë në Imar për të treguar fort, sepse ne gja jemi të fort. Bashkia është e sigurt. Diferencën e votave unë e kam thënë publik. Lëre diferencën e votave se gjëja që nuk kam për të na e kuptuar dhe s'kam për të na e pranuar kur del ai atje e thotë do bëjmë tërmet. Kur del ky tjetri këtu e thotë do bëhet breshë. Kur dalë unë dhe them shifra, këta kujtojnë se ne kemi ndarë legët dhe i kemi bjerë vota. Që e kiqë mënduri. Ne ndërko kemi sistemin që ne e dim para praktisht rezultatin për shkak të kontakteve dhe për shkak të sondajet. Ne kemi bërë sondajet të tuë dhe një marë. I kemi bërë në fillim, kur vu, Vangjeli, i kemi bërë dhe para një jave, edhe ne dim paka shumë se ku të dalë rezultatet. Makineria jonë elektorale është makineri elektorale moderne. Partia jonë është parti. Është organizim, është koordinim. Kemi shumë potencial për marrë edhe më shumë. Prandaj unë them vitin e ardhshëm objektivi duhet të jetë që të marrë fitore më spektakolare të të gjithë këtyre 9 fitoreve radhë. Çështja e certifikimit nuk është bërë fare pjesë e fushatës, pasi kam konsideruar gjithmonë një të drejtë që duhet ta përfitonin që na janë nëse më në fund po zgjidhet. Skeptikët, edhe më skeptikët, realisht janë bërë njerëzit që besojnë më shumë në këtë proces. Ju e thatë, do vazhdojmë, s'ka lidhje me fushata elektorale, do vazhdojmë deri në momentin kur fundetori shtit dhe pastaj më pas me të gjithë çështjet e tjera, pronat e tjera për të zgjidhur përfundimisht që në Imar mos ekzistojë ky problem fare. Zero. Që edhe ata që janë përpjekur her pas here këtu të gjejnë shesh për të bërë për shesh, mos kenë më teren dhe nuk do të kenë më teren në Imar, jam i sigurt, unë e kam ndjerë në çdo takim që kam bërë me çdo imarjot. Mbaroi historia dhe epoka e atyre që kanë shfrytzuar Imarin dhe imarjotët për interesa të ngushta politike dhe private. E thatë ju, Imara është e imarjotëve, imarjotët kanë të drejtë të krenohen me historinë e tyre të lavdishme, me të parët e tyre, dhe këtu nuk ka lidhje fare as gjuha që përdoret, kushdo është i lirë të flasë çfarë të dojë, unë në rrugë u flas njerëzve kush
do greqisht, do flas greqisht, kush do shqip, shqip dhe kush do anglisht, do flas anglisht. Edhe anglisht po u flas. Kështu që jemi mirë me fërnjishtën. Çështja me fërnjishtën jo. Çështja e gjuhëve dhe e gjuhës këtu jam përpjekur ta përdorin deri diku për të krijuar tymnaj, domethënë kundër nesh, por ura dhe kjo. Pra, shefi jemi gjithë grupi, gjithë stafi në gatishmëri për të jo vetëm fituar këtë betejë së dielës datës 4, por për të vazhduar më mbrapa, po bëhemi gati në mënyrë që i marrat dhe i mariotët të ndjejnë ndryshimin e madh në datën 5. Tani pyetja këtu do mbetet prap, pse ka ardhur ky? Që inxhinieri, kështu që fol. Inxhinieri është inxhinieri i zonës. Po për ata që se din këtë, pika ngelet është ja. Ja, jo, nuk diskuto. Të gjithë do jap që nga ai tërmetave. Ka ardhur për të bënë minat. Unë jam duke një gjë që e vëmë mirë e vëre nga njerëzit që Vangjeli ka takuar pothuajse çdo kënd. Dhe të drejtën merita ime unë flas kështu dhe si bashk patriot. Një vlerë që kjo ka se njëre fillojnë me ato tona, qdo kjo që erdi. Ne djemë tani kemi pasur gjithë. Ne duhet njëri që të ditë të ndërtoj bashkinë edhe për ato gjëre që ne si kemi bërë. Vangjeli e njëri me shumë experience, ditë të administrojë dhe bashkinë si marri duhet një administratori mirë. Gjesi në i takim në borë shkretarë dhe një nga forësit që kishe ardhur pak nga emigrimi, ta këtu për kuptoj dhe që Vangjeli nga bërë atë që 30 vjetë se kishim bërë dotëza, u bë paqja politike në gjithë të zonët. Aty ishin 10 majt dhe djatë edhe ishin mbështetit kandidaturës Vangjelit, se të realisht ja gjithë të muaj ka demonstruar që nuk ka para asë njërin se është i majt apo i djatë, është votus apo jo. Dyre asë një nga vrejtë që bërnë dhe këta shokët tanë edhe njerëzit që janë si partisë tradicionale, që pëse i ndimon ata, se s'ka kanë votuar, pëse i adha certifikat në ati. Pra, kjo fryma që të gjithë janë të barabartë dhe për gjithë do trajtohen një lojë në këtë qytetë, pëse në kanë ndimuar shumë gjatë gjithë fushatës. Po edhe një gjë e mirë ndodhe, në pak edhe kjo kishe diskutimet e tyre e saj që pëse në data 4 gush ishte thjesht vetëm një kalkulim i datës gjedeve që ka kaq shumë njerëz tani dhe kanë ardhur gjithë i mariotët dhe nuk janë vetëm ato grupet ekstremiste, ku ka kaq shumë njerëz cilët janë qetë, kuptojnë që ka e fushat realisht civile, realisht pa asnjë mesazh të fortë politik. Edhe dhe tjetë data 4, një ditë realisht, një ditë e bukur këtu në këtë qytet, se edhe biznes ka shumë, po edhe letemi ka shumë njerëz. Kanë ardhur gjithë dhe tjetë një votim për herë të parë fakt në një marë, në mbajmën sërë janë bërë zgjedhje këtu. Kemi krijuar nga një përplasje ose nga një histori. Shpresoj shumë që data 4 dhe pasaj 5, 6, 7 që qërojnë vetëm me punë dhe jo me përplasje politike. Shumë e rëndësishme kjo që ka kryuar Vangjeli që në të treja njësit, pa përjashtuar asnjë prej tyre, qoftë në Lukov, qoftë në Lumë Vlorës, por edhe në qendër timarës, njerëzit tani janë të paqë edhe pranojnë një garë elektorale si gjithë garat që ndodhin në 61 bashkitë e vendit. Nuk ka një gjë më shumë pse ndodhin në marë. Vangjeli, nuk e dija e... Në gjithë ju e keni parë, se shkutohet se jeni shtabi, po e tha dhe një intervist që dha një CNN-in. Ai konkurenti për balë, shiftuar, dhvi, po deshi që të nesërmen nën kryetar nëse ka ardhë nga Amerika për ndënjë. Nëse jo, është zgjedhje e lirë, kjo nuk diskutohet. Çdo njeri ka të drejtën të synoj, ta përmirësoj vendin duke ardhur nga çdo anë. Ne kemi dhe votën e diasporës tani. Nuk është më vetëm e drejta për të zgjedhur, që ka qenë më parë, se mund vijë më parë, është dhe e drejta për të zgjedhur nëse s'ke mundësi të vish vetë me postë. Kështu që në këtë aspekt besoj që edhe në zgjedhjet e ardhshëm do jetë shumë gjë e madhe që gjithë ta kenë këtë mundësi dhe pa tjetër që edhe i mariotët që nuk janë këtu, janë atje, që s'ka mundësi të vinë, ta japin kontribut dhe shumë e rëndësishme vazhdimësia, se do zgjedhim Vangjelin datë 4, po duhet
Rau për të vazhduar punën, se gjithë këto gjëra që janë bërë këtu, që është një ndryshim shumë i madh, janë bërë pikërisht se ka qenë vëmendja, se këtu e mbaj mend kur vinim atëherë me Damianin, se edhe të dy, ky edhe më shumë me atë ndjenjën e njeriu që shkon aty ku ka rënjët edhe thoshe më si ka mundësi, si ka mundësi kemi vajtë njerë të një lokal tu, nuk e di aty po një pizzeri, po nga nga tjetër, po ta më duket ishte ku. Një palem. Një, jo jo, në një palem, jo, më këtu diku, një Lavman. Shikoje për ethe rodu, duke është sigurishe në bafore në asaj kohë, një katastrofë. Një katastrofë. Edhe për si ka mundësi, më kjo është vënd bregjetar, është vënd turistik. Qa bëhet? Dhe gjithmonë e thoshim, mos në ardhë në dorë kë punë, se do ta të impërlys faqen e i marë. Dhe ka shumë për të bërë akoma, po patën janë vënd në vijë edhe uj, edhe tani njerëzit tonë, po pse ma akoma me uj, po më falë, tani ne kemi qënë këtu. Asë në kohën e më parshme, nuk ka pasur uj 24 orë në pjesën ndërmuset Shqipërisë. Mua më kujtohet në Vlorë, në Skelë, ku ishim në Skelë, të gjyshja, shkonim, mbushim ujin të qezma kryesore e lagjes në orare. S'kishte uj në rubinet, edhe me aty. Tani, është një infrastrukturë e tërë kjo, që duhet ngritur, edhe kërkon shumë para. Po janë vënë në vijë edhe për mbetjet. Gjërat janë vënë në vijë. Duhet të japim më shumë mbështetje për pjesën e të përditshme, sidomos në periudhën e verës ku rritet shumë popullsia këtu për shkak të turizmit, se nuk është problem të mbledhësh mbetjet në dimër, se janë pak njerëz që po në verë është si Tiranë këtu në kuptimin e intensitetit. Po të gjitha këto, dhe mos harrojmë edhe një gjë tjetër, kemi bërë një takim me gjithë kryetarët e bashkive dhe kemi parë gjitha të ardhurat. Është nga bashkitë me të ardhurat më të larta. 34 në Shqipëri. Që do thotë që ka shumë potencial. Ka shumë potencial, ka shumë mundësi të reja që mund të krijohen. Na duhet vetëm kompaktësi, fokus, që tani i do një po jam duket mua kësa, jo jam i majtë, jam i djathë, jam në kuptimin e syve të verbë. Mund t'jesh i majtë edhe opo i djathë, për në fund ditës, ku, sidomos, ku mjen puna për këtë lloj zgjedhje, ku aure kush pa bën punë, kam thënë. Zgjidh mushkën që do ngarkosh, se ndryshe të mbetën drut në rrugë. Mbaroj. Nëse mushkën tënde e ke cmur, mos e ngarko, merë mushkën e fqinjit. Nuk ke, merë mushkën e fqinjit. Aqë më tërë kur fqinjit vjen thotë urdo se po t'japë mushkën. Mere. Jo, dua mushkën t'i vidof, mushkën tënde, ripa drut. Kjo është e thjesht fare. Propozimin që kam bërë për nënkryetar bashkije për rivalin e kisha me shumë, si me sinqeritetin më të madh, dhe e konsideroj shumë të nevojshëm për Imarën një bashkëpunim të tillë mbas zgjedhjeve me rivalin, me stafin e tij, janë të mirëpritur me idetë tyre, i bashkojnë programit ton për Imarën dhe për Imariotët. Dhe këtë e them me shumë sinqeritet, nuk e them thjesht për të bërë show dhe propagandë elektorale, e nënkuptoj. Dhe s'kap se t'i ngele t'jefi askujt nga ne, sepse e ritheksoj, Imara është e gjithve, është e të majtve, është e të djathve, është e atyre pa njërë, dhe duhet punojmë të gjithë për Imarën. Kushdo që ka realisht atë që e thot dhe që interesohet, ka interes për të zhvilluar Imarën, janë të mirëpritur të punojmë së bashku. Vetëm kështu do të zhvillohet Imara, vetëm kështu Imariotët do të jetojnë ashtu siç duan realisht ata. Jenë të qetë, në paqe, në bashkëtesë me të gjithë realitetet që janë këtu në Imar. Tani e majtëve, djatëve, nisë është kjo punë, është si puna kësaj pamjes. Majtas
Kodra Male, djathas Kodra Male, për balë shdetit. Prandaj, nëse rrugët ardhës është kjo, nga të gjitha Kodra dhe Malet, mblidhe njerëzit, marin anje dhe ikin për para. Nuk thot jam këte, jam ande, hajte ikin te, ku të shkojmë te? Ti bijem nga, ose këte. Jo po se ne e je, qa je? Hajde, ti ke punën tënde, ti e këtu, ke i lokal, ke një hotel, ke një ferm, ke një gjë, ty të duhet të eci mirë në puna jote, ku shta bën, ku shtë ndimon të eci mirë puna jote, aji të duhet ty. Pastaj, për teorit, edhe për muhabetet, edhe për simpatit, ullu në kafe, mbasi ke mbaruar pur, ullu në kafe, ullu në muhabet, asa mirë dhe ishte ta kishin mushkën tonë, po mirë pa se ke, qa të bëjmë në të? Dhe aqë më tepër këtu se këtu është dhe shumë e qarë, se janë dy vangjelje, këmëto? Se aji tjetëri është më regullë, po dy vangjelje, këmëto? Tani që ti bëjmë ne që vangjelin që kemi vangjelin e duhur? Kush ka vangjelin e gabuar, tani që do bëjt? Do thotë të rime vangjelin e gabuar unë, se zdua pa e vangjel për vangjel, këmëto? Mere vangjelin e duhur edhe jetë për parë. Apo jo? Dhe sincerisht që është që në gjitha, shqiptar për shqiptar, është në fund kur do zgjedhësh qeverinë. Tani, shqiptarin tënë se kenë regullë, qatë, do rrish me të tani. Se kenë regullë më, nuk e kenë mirë, nuk ta bënë atë punë. Zgjedhë shqiptarin e duhur. Shikohet të mamë si mushkën që do nga në koshë. Ndryshe, të mbetën drudhë aty. E pastaj kapin drudhë i bjerë njeri tjetrit si qirana, po me ato drut duan të shkojnë t'i bijen tjetri, po nuk funksionon. Të kanë ngelur drut në borë vla, gje i zgjidhje, nuk ta ka faj njeri. Sepse të kanë ngordur mushka. Qa ty të bëjmë? Realisht, edhe ata që janë kundërshtarët tanë, derim sot, më të më dhejnë pranojnë që këtu qeveria ka bërë investime madhështore. Edhe ata që janë kundërshtar pranojnë që realisht menaxhimi dhe ndihma dhe puna që ka bërë Gjergji këtu, Jorgua, ka qenë shumë e mirë. Përtej pastaj problematikave që kur punon me njerëzit, patjetër që do ketë nga ata që do jenë skeptik, do ketë nga ata që janë pakënaqur se të gjithë çdo gjë nuk zgjidhet, por realisht këtu është punuar shumë mirë. Dhe duhet pranuar, dhe e pranojnë të gjithë. Unë tani po të them që unë për vetën time ta kam thënë edhe vetë personalisht, ne bashkë nuk flistim. No, nuk ishim kohë që flistim, po flistim që. Dhe kur të kam thënë që kur thire për prefekturën të evangjelë, unë dua të kemë një njeri dhe një partner për të bërë punët, pastaj se qa kemi pasur ne me njëri tjetërin, se qa s'kemi pasur, ato i zgjidhin kur të na vi koha për të ullur e për të pirë kafe në mëngjes, se s'na do më njëri në punë. Ato i zgjidhin pastaj. Ma betë, jo po kërë, kushit. Ne kemi këtë, edhe në këtë pikë, unë jam super besim plotë që me ty këtu, edhe me të tjere këtu, e do bërë gata Damjani edhe jam 100% dakord. Pavarësisht se nuk është një mandat i plot, do bëjmë tre fishin e një mandat i plot, se janë të gjitha mund të dhe plus kemi dhe eksperiencen, kemi mësuar shumë gjëra nga kjo punë, dhe jam shumë besim. Edhe jemi falenderoj shumë gjithve, respekte. Himara do të hapë një kapitull të ri, zhvillimi është kryefjala e fjalës pikërisht të kryeministit, njënkohësisht kryetari i Partisë Socialiste Edi Rama, i cili ishte bashkë me kandidatin për kryetar bashkiet të Himarës, zotin Vangjel Tavë. Do të shkëputemi për një hapësirë të shkurtër publicitare, rikthehemi më njëherë pas pak me edicionin e lajmeve. Vijojmë me informacionet e përgatitura. Kryeministri Edi Rama nga Dhërmiu, ku po kalon disa ditë pushimin dhe të dhënat për hyrjet e turistëve në Rinas, vetëm në një ditë hyn 44.000 pushues, rekord për fluksin ditor, ndërsa në 7 muajt e këtij viti u regjistruan 1.2 milion turistë në këtë aeroport. Dhërmiu është zgjidhja e kryeministrit Edi Rama për të kaluar pushimet këtë sezon veror. Ka kundau edhe disa shifra të hyrjeve të turistëve në aeroportin e Rinasit, ku sipas tij është vendosur një rekord i ri për hyrjet në një ditë.
Nga aeroporti kanë hyrë thuajse 1.200.000 pasagjerë. E dini sa më shumë sa vjet? Mbi 350.000 më shumë. Madje këtë korrik është thyer edhe një rekord tjetër, ai hyrjeve në një ditë të vetme. 44.000. Aeroporti ka arritur të operojë deri në 252 fluturime në ciklin 24 orëve, një volum maramëndës dhe i pa imagjinueshëm deri pak vitin e parë. Ai pati edhe një fjalë për kritikët e shifrave të turizmit. Nuk mund të thonë dot gjë as ato gojet me qimet atyre që nuk pushojnë, u zbras Shqipëria, edhe nga shqiptarët, tani edhe nga turistët, sepse aeroporti i Tiranës po mbush vitin në kryet klasifikimit europian për rritjen relative me vitet pararse. Ndërsa në vlerë absolute, numër pasagjerësh për numër pasagjerësh, Tirana e ka spostuar në vendin e dytë aeroportin e Beogradit. Sipas Ramës, hyrjet në pikën kufitare të Morinës rrëzojnë edhe teorinë keqdashëse që shqiptarët e Kosovës kanë braktisur Shqipërinë. Shifrat e hyrjeve në Morinë, që i tregon regjistri elektronik i pagesës së autostradës, ku mund lexohet çdo hyrje, tregojnë se gjatë vitit kanë hyrë 175.000 automjete më shumë se vjet, ndërsa në korrik 3.000 më shumë se korrikun e shkuar. Pavarësisht të dhënave pozitive, kryeministri tha se nga ky sezon do të nxirren edhe mësime. Askush mos mendojë se ne nuk po mbajmë shënime për të nxjerrë mësime. Edhe nga ky sezon që është shumë i mbar, po ka plot gjëra për të korrigjuar dhe gabime për të adresuar që në sezonin e ardhshëm të kemi edhe më shumë mbarësi, po edhe më shumë cilësi. Sepse maja e Shqipërisë 2030 është një objektiv strategjik se Shqipëria do të jetë kampionja e padiskutueshme e turizmit dhe jo vetëm e turizmit në këtë rajonin tonë. Objektivi i qeverisë është që 2024 të thyë rekord duke arritur në 14 milion turistë të huaj. Fluks në rritje dhe turistëve është regjistruar edhe në portin e Durrësit, vetëm mëngjesin e kësaj të premteje erdhën 4500 persona me 4 tragete. Fillimi i gushtit ka shënuar një rritje të numrit të shtetasve shqiptar që kthehen në vend lindje për pushimet verore. Për gjatë mëngjesit të së premtes në portin më të madh të vendit, ato të Durrësit, janë ankoruar 4 tragete me rreth 4500 pasagjerë dhe mbi 2400 automjete që vijnë drejt Shqipërisë. Për t'i paraprirë fluksit të udhëtarëve, policia e kufirit në bashkëpunim me doganat dhe autoritetin portual po punon me kapacitet të plotë. Gjatë muajit që lan pas, nga porti i Durrësit kanë hyrë mbi 85.000 shtetas me mbi 21.000 automjete. Ndërkohë nga kjo pikë kufitare kanë dalë drejt Italisë mbi 27.000 udhëtar dhe afro 6.000 automjete. Revista amerikane e udhimeve CN Traveler kanë përzgjedhur plazhet më të mira të detit Ion dhe Adriatik që nuk duhen humbur këtë verë nga turistët amerikanë dhe jo vetëm. Jehona për plazhet shqiptare në mediat e huaj avion. Revista amerikane e udhëtimeve CN Traveler shkruan se via bregdetare e vendit tonë ishte një sekret për një kohë të gjatë në krahasim me vendet fqinje si Kroacia dhe Greqia, por tani po bëhet gjithje më popullore në mesin e turistëve të huaj. Përzihet gjyrin e gramës, i cili është i fshehur mes shkëmbimeve të thepisur dhe i rrethuar nga gjelbërimi. Mënyra më e lehtë për ta vizituar është nga deti, duke patur parasysh vendodhjen e tij të largët dhe të izoluar. Vlora e vendosur pak më shumë se 90 milje nga kryeqyteti shqiptar Tirana, është një qytet port ku deti Jon dhe Adriatik takohet dhe shkëmbint shtrihen përgjatë bregdetit. Vjon me plazhin e Llamanit në Himar, i cili është vendi ideal për të mrekulluar me detin me zë. Plazhi Dërmiu, Carandës dhe Borshit e janë të tjera që rekomandohen. Në shkrim theksohet se plazhi Dërmiu është një nga të paktët në Shqipëri që mund të konkurrojnë plazhet e Ksamilit, të cilat prej kohësh kanë marrë titullin e plazheve më të mira e të bukura të Shqipërisë. Nuk rekomandohen vetëm plazhet e detit Jon, por edhe ato të Adriatikut, konkretisht ato të Durrësit. Përveç disa vendeve të njohura historike, qyteti bregdetar është i bekuar me një shtrirje bregdetare rreth 6 milje të gjatë.
Partia Demokratike ka akuzuar Kryeministrin Rama se ka angazhuar institucionet e shtetit për të përfituar tokat e pasardhësve në Vuno. Ivi Kasoho dhe dyshime se dosja ka patur mangësi. Partia Demokratike akuzon Kryeministrin Rama se ka urdhëruar institucionet e shtetit për të përfituar 224 hektar tokë në zonën e Vunojt. Ivi Kaso deklaroi se Agjencia e Trajtimit të Pronave ka refuzuar regjistrimin e pronës së paraardhësve të kreut të qeverisë, duke hedhur dyshime se dosja ka pasur mangësi në dokumentacion. Agjencia e Trajtimit të Pronave me vendim administrativ ka refuzuar njohjen e kësaj prone dhe kompensimin fizik të saj, pra kthimin brenda atyre kufive të pretenduar, sepse ka gjetur mangësi në dokumentacion, mangësi e cila konsistonte në dy aspekte themelore të dokumentacionit. Pra në radhë të parë nuk ekzistonte një vendim shpronësimi në emër të ish pronarëve dhe nga ana tjetër edhe mungesa e pozicionimit të sakt të kësaj prone. Sipas Kasos, provohet fakti që vetëm Rama ka kërkuar pronat që i takojnë nga të parët e vet në zonë, por fuqia rregullatore e shtetit është vënë në funksion të marrjes dhe regjistrimit të pronës nga familjarët e tij në zonën më të lakmuar të vendit. Të gjitha institucionet shtetërore të cilat ishin pjesë e këtij procesi dhe shqyrtimi gjyqësor nuk kanë guxuar që të marrin pjesë në gjyq. I vetmi institucion i cili ka marrë pjesë në gjykim formalisht në këndvështrimin tonë, pasi ka marrë pjesë në gjykim një herë të vetme dhe dy seancat e tjera, po ky institucion e ka lënë përsëri në mungesë shqyrtimi gjyqësor, ka qenë Avokatura e Shtetit. Akuzat e demokratëve bëhen për një pronë 224.000 metra katror në Vuno dhe vlera së cilës e pa investuar për llogaritë rreth 30 milionë euro. Me njerë shumë ka qenë reagimi i Kryeministrit Rama në lidhje me këto akuza, i cilësoj shpifje të neveritshme, duke paralajmëruar padi për ata që i cilësoj sklever të non gratës. Kryeministri Edi Rama i ka hedhur poshtë akuzat e PD-s për përfitim të pa drejt të pronave të familjes të tij në Vuno. Ai i cilësoi akuzat e neveritshme. Në përgjigjen e tij, kreu i qeverisë e thekson se po hidhet balt ndaj familjes së tij. Përpjekja dëshpëruar për të bërë një paralele të pamundur mes pushtetit të përdorur për veten e për familjen dhe pushtetit të vënë në dispozicion të të gjithëve, ku edhe vetja, familjarët apo fisi yt trajtohen njësoj si të gjithë, është një përpjekje që e përshëndes me kënaqësi, sepse aq saç është e neveritshme si gjithnjë kur hidhet balt me familjen time për të luftuar në fakt me mua, aq është këtë herë edhe e mirëseardhur për të bërë dallimin si nata me ditën mes agresorëve të familjes time dhe meje si kundërshtar i papërkullshëm i tyre. Kryeministri Rama paralajmëroi se do të ngrej padi. Të gjitha faktet që ekspozojnë këtë përpjekje si një lëtyrë të nxjerrë nga kanalet e ujërave të zeza mediatike në Tiranë e në Athinë e tashmë të propaganduar nga sklevrit e balkonit non grata do të jenë pjesë e padisë së rrallës në gjyq për këta të paull që në fakt po i paguajnë me një vetë diskreditim e vetë turpërim shëmbullor në sytë e shqiptarëve pa udhësitë e panumërta që i kanë bërë këtij vendi e këtij populli kur kishin edhe gurin edhe arën në duart e tyre të mbrapshta e të pista. Kryeministri Rama sqaron se trashëgimtarët e Syrgjyshit nuk i kanë marrë ende certifikatat e pronësisë. Por për publikun ka vetëm një fakt. Sot e gjithë ditën dozina e trashëgimtarëve të pronave të Syrgjyshit tonë në Vuno të Himarës, njësoj si plot trashëgimtar të tjerë të kësaj zone, ku sapo isha së bashku me kryebashkiakun tonë të së dielës së ardhshme, Vangjil Tavën, nuk i ka marrë ende certifikatat e pronësisë, sepse unë, ndryshe nga kundërshtarët e mi, pa dinë e pa iman, nuk jam e asaj kategorie përfaqësuesish të popullit që tjetër thon për njerëzit e tjetër bëjnë për vete. Kryeministri Rama e mbyll reagimin e tij me një ironi, duke i falendëruar që e hapën këtë grop në publik ku do të hidhen vetë brenda. Ai shkruan se populli do ta shohë dallimin e madh, si në një pasqyr ku vetëm shorrat me shimen e syrit në tru mund të mbeten pa e kuptuar. Qeveria miraton indeksimin e pensioneve në masën 13.5%, por Ministria e Ekonomisë, Kulturës dhe Inovacionit sqaron se do të përfitojnë vetëm ata që dalin në pension prej një korrikut. Këshilli i ministrave vendosi përcaktimin e koeficientit të indeksimit të pensioneve me 13.5% për të gjithë pensionistët që kanë dalë në pension prej një korrikut të këtij viti e në vijim. Vetë Ministria e Ekonomisë, Kulturës dhe Inovacionit ka sqaruar se nga ky indeksim nuk janë përfitues pensionistët që gëzojnë këtë status para korrikut të 2024-s. Ky koeficient do të ndikojë në rritjen e bazës së vlerësuar për persona që do të aplikojnë për pensionet e reja, duke bërë të mundur që pensionet e tyre të jenë të harmonizuara me kontributet e derdhura në kohë.
Indeksi aplikohet për rivlerësimin e bazës së vlerësuar të arritur nëpërmjet kontributeve të derdhura dhe rivlerësimeve të tyre të kryera deri në vitin 2022 dhe zbatohet për efekt të llogaritjes së shumës fillestare mujore të pensioneve. Pas aplikimit të indeksit të vitit 2022, baza e vlerësuar për efekt të llogaritjes së shumës fillestare mujore të pensioneve nuk mund të jetë më e lartë se trefishi i pagës minimale në shkallë vendi, e përcaktuar me vendim të Këshillit të Ministrave për pagat e periudhës nga vitit 1994 deri në 31/12/2001. Gjithashtu, Ministria e Ekonomisë, Kulturës dhe Inovacionit thekson se indeksimi tjetër i pensioneve për të gjitha kategoritë do të realizohet në muajin tetor të këtij viti dhe si indeks do të përdoret ai i çmimeve të konsumit të shportës të mallrave dhe shërbimeve të pensionistëve. Ekstradohet nga Belgjika Leonard Duka, ju arrestua në shkurt të vitit të kaluar dhe akuzohet për disa ngjarje të rënda kriminale mes tyre dhe vrasjen e ish policit Santiago Malco. Leonard Duka, një nga personat më të kërkuar nga drejtësia shqiptare, ekstradohet drejt vendit ton. 38 vjeçari ishte arrestuar 18 muaj më parë në Belgjik. Leonard Duka mbërriti në aeroportin e Rinasit rreth orës 14:30. Ishin negociatat e shumta të Interpol Tiranës që kanë bindur autoritetet belge për të dhënë dritën jeshile me qëllim vënjen e tij përpara drejtësisë shqiptare. 38 vjeçari akuzohet si një nga organizatorët e vrasjes së Santiago Malcos në kusht të vitit 2019 në Tiranë. Mbi këtë akuzë, Duka u arrestua në Belgjik në 14 shkurt të vitit të shkuar me qëllim ekstradimin drejt Shqipërisë. Gjithashtu emri i tij doli edhe në dosjen e operacionit revanshi ku u zbardhën komunikime e bisedat zhvilluar në aplikacionin Sky dhe EncroChat. Në këto biseda, Duka thurte plane për eliminimin fizik të Ervis Martinet dhe lidhjeve të afërta të tij shoqërore, siç ishte Eri Gers Mihasi. Mbi këto dyshime për Leonard Duken, SPAK ka ngritur akuzën e sigurimit të kushteve të vrasjes në kuadër të grupit të strukturuar kriminal. Urdhër ndalimi i dytë i kërkuar nga SPAK ju komunikua 38 vjeçarit në 18 maj të këtij viti, teksa ai ndolli në ambientet e burgut në pritje për t'u ekstraduar drejt Shqipërisë. Policia e Tiranës ka arrestuar tre persona të cilët akuzohet se kanë marrë peng dhe kanë dhunuar një 22 vjeçar, shkak për këtë dyshohet lidhja intime që i riu kishte me vajzën e një prej të prangosurve. Një 22 vjeçar është marrë peng nga tre persona në kryeqytet. Ngjarja ndodhi pas ditën e të njëjtës kur Iriu u mor me forcë në një lokal në zonën e Shkozës dhe u dërgua në Shëngjergj. 22 vjeçari u dhunua për disa minuta dhe më pas u la i lirë. Kanë qenë klientët e lokalit ku u mor me dhunë Iriu, të cilët lajmëruan policinë. Këta të fundit shkuan në zonën e Shëngjergjit ku dhe arrestuan tre pengmarrësit. Ata janë dy vëllezrit Arjan dhe Agim Çullhaj, si dhe Erind Kulloli. Pas deklarimeve në policinë ndaj tyre u ngrit akuza e heqjes së paligjshme të lirisë të kryer në bashkëpunim. Tre të arrestuarit kanë pranuar para oficerëve të policisë se kanë marrë peng dhe kanë dhunuar të riun. Policia dyshon se 22 vjeçari është rrahur për shkak se ka patur lidhje me vajzën e njërit prej tyre. Familja e vajzës, e cila është emitur, nuk ka qenë dakord për lidhjen me të riun dhe për këtë arsye dyshohet se kanë kryer pengmarrjen. Si pas të dhënave, nga qëndra kombëtare operacionale e emergjensave civile, gjatë 24 orëve të fundit u raportuan 27 vatrazjari, nga të cilat 18 janë shuar. 9 vatrazjari mbeten aktive në teritorin e vendit. Si pas raportit Agjësisë Kombëtare të Mbrojtjes Civile, nga 27 vatrat që janë shfaqur në 24 orët e fundit, 18 prej tyre janë fikur. Vijojnë të jenë aktive ditën e sotme vatrat e zjarrit në fshatin Gjadër, Bashkia Lezhë, në fshatin Zavalin, Bashkia Elbasan, në njësinë administrative Gostim të Bashkisë së Ri, ku po punohet për shuarin e një tjetër vatre. Strukturat e emergjencave po vijojnë punën për shuarin e vatrave dhe në zonën pyjore Bode të Bashkisë Maliq, në fshatin Kus të Bashkisë Tiranë, në fshatin Mushnik të Bashkisë Rogozhin, në fshatin Vorf Bashkia Malsi e Madhe, në fshatin Salari Bashkia Tepelen, si dhe në parkun kombëtar të Qafshtamës të Bashkisë Kruj. Sipas raportit, vatrat që janë aktive nuk përbëjnë rrezik për banesat. Në aksion për shuarjen e flakëve janë përfshirë rreth 600 forca dhe 42 mjete. Autoritetet kërkojnë edhe bashkëpunimin e qytetarëve për të raportuar në kohë për zjarret, ndërsa kërkohet nga institucionet lokale që të ndërhyet sa më shpejt në mënyrë që vatrat mos të marrin për masa të mëdha. Sinoptikanët parashikojnë një mot të qëndrueshëm dhe temperaturat e larta për të fundjavë, por edhe për gjatë gjithë muajit gusht.
mot me diele vranësira. Ky është parashikimi meteoalb për fundjavën, kur temperaturat pritet jenë pak mbi normalen. Parashikohet që kjo fundjavë të ketë temperatura përgjithsisht rreth vlerës 34-35 gradë. Janë pak më të larta se çdo të jenë për sa i përket vlerave nëse e krahasojmë me vlerat normale të gushtit, megjithatë zonat të izoluara do të kenë edhe vlera më të larta. Kushtet të tilla do të na shoqërojnë gjatë gjithë gushtit, megjithatë sipas parashikimeve nuk do të mungojnë as ditët e nxehta, por jo aq problematike sa në Korrik. Ditët shumë të nxehta do të jenë më të pakta, nuk do të kemi të shtrira në kohë si kundër kemi patur gati 2 javë apo 3 javë Korriku me vlera mjaft ekstreme. Do të kemi vlera ekstreme që do t'i afrohet 40 gradë, po do të jetë një ose dy ditë dhe përgjithsisht do të jenë 2 apo 3 zona dhe jo e shtrirë kjo në pjesën më të madhe të territorit, sikundër kemi padur temperatura 40 edhe në zonat malore dhe 42-43 pjesa tjetër. Qarqet ku termometri pritet shënoj vlera më të larta janë Berati, Elbasani, Gjirokastra e Shkodra, ndërsa parashikohet që në 15 ditëshin e parë të muajit gusht të mos mungojnë as rreshjet lokale. Në një ceremoni të zhvilluar në tregun agro ushqimor në Far, kryetari i Bashkisë së Tiranës Erion Velia u bëri apel qytetarëve që të blejnë produkte vendese për të ndihmuar fermerët dhe familjet e tyre. Fal bashkëpunimit me Gjermaninë, Bashkia e Tiranës ka dhuruar makineri bujqësore për fermerët e kryeqytetit. Në ceremoninë e zhvilluar në tregun agro ushqimor në Far, kryebashkiaku Erion Velia i tha se kjo nismë do të lehtësojë prodhimin e produkteve vendese. Kemi shkuar nga faza e lëmoshës në fazën e bashkëpunimit, edhe në fazën ku ne praktikisht do të punojmë tokat tona me të njëjtën frezë që punojnë tokat në Gjermani. Do të mjerim lopët tona me të njëjtat mjelse që milen lopët në Gjermani. Velia e bëri një ftesë për të gjithë qytetarët që të blejnë produkte vendase. Ndaj dhe ftesa për gjithë qytetarët që përgatiten për të shkuar për pushime, mbushjeni me makinën me produktet që prodhohen këtu. Mbushini bagazhin, mbushini kanistrat tuaja me produktet tu. Nuk ka domate më të mirë që prodhon Greqia, Italia dhe Bashkimi Evropian se domatet tona. Nuk ka speca më të mirë, trangu më të mirë, shalqim më të mirë se sa ato që prodhohen këtu. Kryebashkiaku nënvizoi se ashtu sikur fermerët edhe Bashkia e Tiranës nuk pushon gjatë muajit gusht, pasi po bëhet gati për përgatitjen e 400 shkollave dhe kopshteve për vitin e ri shkollor. Tani do të shkojmë në një lidhje të drejtë për drejtë nderuar teleshikues me gazetaren tonë Glidona Daci për të rejat më të fundit nga SPAK, nga operacioni i zhvilluar Plumbi i Artë. Përshëndetje Glidona. Atëherë janë njohur me masat e sigurisë arrestet në shtëpi për ish gjyqtaren dhe një bilans të gjithë këtij mega operacioni. Vetëm gjyqtarja pajtim e fetal ka mundur që zhvillohet seansa në dyert të gjykatës posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, ku ju komunikua masa e sigurimit arrest në shtëpi, edhe pse gjatë zhvillimit të kësaj seance me dyert të mbyllura, veti gjyqtari ka kundërshtuar argumentat e dhënë nga ana e prokurorisë posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Më pas pati një vonesë në nisjet e seancës, sepse pritej që të sillej një person i cili për të cilin SPAK-u ka firmosur edhe udhën arrestin, i cili ndodhet aktualisht i arrestuar për një tjetër çështje dhe më pasi u solla ai dhe u futën avokatët dhe personat të dyshuar në sallën e gjyqit, pala mbrojtëse kërkoi që të njihet me aktet e dosjes dhe seanca është ndërprerë për disa orë me radhë, ende nuk ka rinisur, por presim që avokatët të përfundojnë njohjen e tyre me aktet hetimore të prokurorisë së posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar dhe më pas të kemi ndoshta edhe zhvillimin e seancës ose edhe ndoshta seanca mund të shtyhet për të vijuar ditën e nesërme pasi avokatët të kenë mundësi të lexojnë të gjitha argumentat e vendosura nga ana e prokurorisë posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Në total, sipas edhe njoftimit zyrtar të prokurorisë posaçme, janë zbardhur disa vrasje dhe ngjarje të tjera të cilat ekzekutime, por edhe vrasje të mbetura në tentativë, 14 raste për sigurim kushtesh për të kryer vrasje, 2 vjedhje mes tyre dhe ajo e 9 prillit
2019 në aeroportin ndërkombëtar të Rinasit. Ndërkohë që nga ana tjetër, gjatë kontrolleve të banesave dhe në objekte të ndryshme, janë sekuestruar shuma të ndryshme parash ose në valuta të ndryshme të cilat kapin vlerën e rreth 1 milion eurove dhe po ashtu janë sekuestruar 43 pasuri ku kemi të bëjmë me prona të paluajtshme dhe të paktën prokuroria posaçme dyshohet se kanë aktivitetin nga burimi dhe janë krijuar me burime të paligjshme. Ndërkohë do të shohim se çfarë do të ndodhë sepse vendimi i gjykatës është e voluminoz për caktimin e masave të sigurimit në mungesë. Vetëm 15 persona është bërë mundur ekzekutimi i vendimit të gjykatës, ndërkohë që për 18 të tjerë ende nuk është bërë mundur ky ekzekutim duke qenë se janë në kërkim nga ana e drejtësisë shqiptare. E qartë, të falenderoj atyre Glidona për informacionin që na përcjellën në të lidhje të drejtë për drejtë. Ishim me gazetaren ton Glidona Dansi, pra 1 milion euro të sekuestruara në valuta të ndryshme nga ky mega operacion i SPAK-ut, prokurorisë së posaçme, janë sekuestruar 43 pasuri, 15 persona, për 50 persona është ekzekutuar masa e sigurisë, 18 të tjerë ende jo. Do të vijojmë me të tjera materiale të përgatitura, vijojmë me informacionet nga Kosova. Pas paralajmërimeve të qeverisë së Kosovës për hapjen e urës së ibrit përfaqësuesit e vendeve të Kuintit në Kosovë janë takuar me kryeministrin Kurti. Ata i kanë deklaruar se nuk mbështesin ndryshimin e statusit të urës në këtë moment, por kreu i qeverisë nuk tërhiqet nga vendimi i tij. Vendet e Kuintit të akredituara në Kosovë në konsultim me NATO-n aktualisht nuk e përkrahin asnjë ndryshim të statusit aktual të urës së ibrit që ndan Mitrovicën e Jugut dhe atë Veriut. Pas paralajmërimeve të qeverisë për hapjen e urës, ambasadorët e vendeve të Kuintit kanë takuar kryeministrin Albin Kurtit, të cilit ja kanë bërë të qartë qëndrimet e tyre. On instructions from capitals, representatives of France, Germany, ne përfaqësuesit e Francës, Gjermanisë, Italisë, Britanisë së Madhe e Shteteve të Bashkuara u takuam me kryeministrin për ta informuar se qeveritë tona në bashkëpunim edhe me NATO-n nuk mbështesim një ndryshim të statusit aktual të urës së Mitrovicës. Kryeministri pas takimit nuk foli për media, por nëpërmjet një komunikate insiston se ura e ibrit duhet të hapet. Kurti ua ka paraqitur ambasadorëve planin e qeverisë për hapjen e urës mbi lumin ibër. Konsultimet dhe koordinimi vazhdojnë. Siç thuhet në planin e Bashkimit Evropian për rivitalizimin e urës, ura e Mitrovicës mbi ibër do të bëhet simboli normalizimit të marrëdhënieve në Kosovë. Në po atë plan, thuhet se rivitalizimi i saj do të kontribuojë shumë në lehtësimin e kontakteve ndërmjet të gjithë qytetarëve të Mitrovicës së Veriut dhe Jugut dhe kështu do të kontribuojë në shkëmbim dhe mirëkuptim. Prandaj, ura duhet të hapet. Ajo është në shërbim të të gjithëve dhe nuk është kundër askujt. Liria e lëvizjes dhe sundimi i ligjit nuk e rrezikojnë paqen dhe sigurinë, përkundrazi. Zyrtarët e Bashkimit Evropian ndërkësh në reagimin e tyre kanë thënë se hapja eventuale e urës së ibrit për qarkullimin e automjeteve duhet të jetë në koordinim dhe në kuadër të dialogut ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Pas tyre ka reaguar edhe presidenti i Kosovës Vjosa Osmani, e cila ka deklaruar se çështja e urës së ibrit nuk duhet asesi të jetë temë dialogut me Serbinë, duke thënë se kjo do të ishte shkelje e sovranitetit, integritetit territorial dhe kushtetueshmërisë së Kosovës. Që nga pas lufta, kjo urë nuk është shfrytzuar për qarkullim, pasi në anën veriore jetojnë shumica serbe e në atë jugore shqiptar. Në vitin 2011, kjo urë ishte barikaduar për të hequr ato pas 4 vitesh, ndërsa ka ndështuar përpjekjet për hapjen e saj, ndonë se kishte dy marveshje, më 2015 dhe 2016 për një gjë të tillë. Ura aktualisht është hapur vetëm për këmbësor. Pas incidentit me presidentin e Kosovës në Shkup, aeroporti ka zëruar se kontrolli u kërkua nga Ministria e Brendshme në lidhje me këtë çështje, ka patur reagime të ndryshme edhe nga koalicioni Vlen. Kakofonie e madhe në mes përfaqësuesve të Vlenit dhe institucioneve rreth incidentit. Derisa Arben Taravari thotë se Ministria e Punëve të Brendshme nuk ka ingerencë mbi sigurimin e aeroportit, tavë dhe zëvendës ministri i Brendshëm, po nga radhët e Vlenit, Asrit Iseni, ka deklaruar se presidentja e Kosovës është dashur të lejoj kontrollin e valigjeve të saj. Ministria e Punëve të Brendshme dhe Shteti nuk kanë kompetencë mbi sigurinë e aeroportit, por kjo është në kompetencë të koncesionarit, në këtë rast TAV-it. Sipas Konventës së Vjenës, udhëheqësi qytetëror kanë trajtim të veçantë gjatë udhëtimit, por detajet e protokolleve të sigurisë i përcakton koncesionari i aeroportit.
Taf nga ana tjetër ka pohuar se me kërkesë të MPB-s, presidentja Osmani është nënshtruar kontrolli të rregullt. Konventa e Vjenës për marrëdhënie diplomatike i përjashton nga kontrolli i sigurisë vetëm mysafirët zyrtar të qeverisë së Republikës së Maqedonisë së Veriut dhe operatori i aeroportit merr njoftim zyrtar për përjashtime të tilla nga Ministria e Punëve të Brendshme. Udhëzimet që ka marrë Departamenti Ynë i Sigurisë nga Departamenti për mbrojtjen e disa personave dhe objekteve pranë MPB-s thonë qartë se anëtarët e delegacionit duhet të nënshtrohen një kontrolli standard të sigurisë në përputhje me procedurat e përcaktuara. Nga ana tjetër, në BDI thonë se skandalet e tilla ndodhin pasi, siç shprehen, humbësit e zgjedhjeve e lan fatin e shqiptareve në dorë të VMRO-DPMNE-s. Incidenti me Vjosa Osmani në aeroportin e Shkupit ka shkaktuar përplasje brenda qeverisë në Maqedoninë e Veriut. Kryeparlamentari ka kundërshtuar deklaratën e Ministrisë së Brendshme se një pjesëtar i kabinetit të tij ka shkaktuar tensionet në aeroport. Ndjekim materialin e përgatitur më pas të shkëputemi për një hapësirë të shkurtër publicitare, ndërkohë që bashkëndami tu faleminderit që na ndoqët. Kush po e flet të vërtetën për rastin e dieshëm, Ministria e Punëve të Brendshme apo Afrim Gashi? Ky i fundit pretendon se sigurimi i tij nuk është përfshirë në incidentin e dieshëm, gjë të cilën e përgënjeshtron Ministria e Punëve të Brendshme. E kam sqaruar këtë çështje, ka patur edhe një komunikat nga kabineti im. Nuk e di për çfarë personi flet Ministria e Punëve të Brendshme. Një person i tillë nuk ekziston. Nga MPB vazhdojnë të mbeten në qendrimin e publikuar mbrëm, ku konfirmojnë përfshirjen e sigurimit të Gashit në këtë incident. Pas gjysmë ore erdhi një person nga sigurimi kryetari të kuventit, Gashi, me dy persona të tjerë dhe filluan të kërcënojnë punëtorët e aeroportit dhe të pyesin se kush i ka shkaktuar probleme presidentes. Në të njëjtën kohë ka shtyrë edhe një punonjës policie që punonte në pikën kufitare. Për momentin nga MPB thonë se nuk kanë detaje të reja rreth hetimit të rastit të dieshëm.